mai cerci o castrioti, fucit më dhe qërë. Video e ti të kësaj këndënte së këndërbaut në mes të Vjenës bëri bujë të modhe. Se djek floka e se djek baroti, shkota ti thon molin dyshe qona, me një tra. Zëriti briljant ma niti të gjithë dhe video u shpërndon nga qindra mira persona. Trome një ushtri për lanë, lav do gjerë. Avdyl Berisha, i cili arriti që brenda natës të shëndrohë në një personazh shumë të dashur, këngës ja tha që në moshën 6 vjeçore, kur u zbulua talenti i tij në muzikë, dashuria për të cilin është e jashtëzakonshme. Thon malin dyshe qonë. Unë kur kam qenë i vogël, 5 ose 6 vjeç, unë kam filluar në përshpi kështu ka pak duke kënduar si një fëmi. Dhe pastaj babi më ka pa që kam talent. Në familje askush nuk ka qenë muzikant, vetëm unë kam filluar. Ka pa babi se jam talent, më ka qenë në një audicion në Deçantek, profesor Shkodran Tolej. Unë jam pranuar në audicion. Dhe në bas një jave kam qenë në koncert në Deçan, solist. Gjithë ku janë armishta i qfarose. Video e cila e bëri të famshëm u realizua në tramvaj, aty ku ishim vetë muzikant nga Kosova të pranishëm, dhe zhurma e cila mori edhe disa kritika në mes miliona pëlqimeve nuk e pengoj as pak. Shpata ti, thon malin dyshe. Avdyli atje përjetoj njën nga udhëtimet më të bukura në jetën e ti. Për mu muzika është gjithçka, sidomos tani që u bëra viral. Unë nuk e kam prisë të do bëhem viral dhe video ishte pa parashikueshme. I falenderojna shumë Arben Lapashticës për videon dhe falenderoj shumë. Me një tra, me një ushtri për lanë. Unë jam në Pej, në kurin si për antum, që u theqet nga profesor Memli Kelmendi. Ne kemi shkuar në Vjenë për shkak të disa koncerteve, që kemi qenë me grup. Ne në tramvaj, aty në tramvaj kanë qenë diku rreth 40 antar të grupit tonë, që kam kënduarën, se shumë njerëz e kanë keq kuptuar, dhe se shumë njerëz e kanë keq kuptuar, kanë menduar se ata janë nga Austria dhe i kanë pengu, por jo, ata ishin të gjithë në korin tonë dhe të gjithë të tjerëve ju pëlqej, edhe austriakëve edhe. Lav do gjerë, qos këndër be dragon. Po, ka pas, po, kanë qenë pak më lartë, por atëmve nuk ja ka pëngu. Ata, bile, kanë ardhë të tre, kënë kanë thonë, ki talent, ki zorin shumë bukur, e kështu. U bë qeli si vulkan, to ka gjaku nuk e mban. Unë e shikoj në tym dhe flak, si i ndajmë burat nga grat. Unë e shikoj nga ka bot jall, o për me i dal shkja ut për bal. Unë shkëftoj me zemër plot. Unë jëm di super normal, jëm di. Ju pëm di shumë falenderu së Arben Lapashticës, se mos t'i shkonaj, ndoshta, nuk ish bua gjirale. Dhe e falenderoj shumë dhe Membli, profesor Membli Kelmendi. Në ato male është ushtria shlirimtare. Ideja, une sërë që jam me grupin, unë jam aty me i vogli dhe jam me mistreci, të them shtu. Unë këndoj gjatë gjithë kohës aty dhe më ka po Arben Lapashtica, më ka edhe ta bëj një video dhe në qytetin e Vjenës duke ecur dhe kam kënduar këtë. Kam zgjedh këtë kohë për shkak se edhe shpata është këtë dërbeut, është në qytetin e Vjenës dhe kështu. E shikoj nënën që më thot, s'mund të qaj se s'ka mas lot.
Më shumë mirë njoja, Abdyli nuk e haron ta përmendet dhe mbështetje në shumë njerëzve që e kanë inkurajuar rrugën e suksesit. Duke ndarë eksperiencat e ti, a i shprej dëshirë të ndjek ëndrën e ti deri në fund për të prekur majat në muzikë. Një dashuri tash bëzdo nat pira kia dhe ven dikon që munon po mu po më ngushlon. Për reagimet e shoqërisë familjes kanë qenë shumë si Avdyli, Avdyli është bërë viral, wow. Jo, nuk e mërrit të nani. Unë gjithë i njëtë jam. Familia gjithmonë kam bështet dhe gjithmonë do të më bështet besaj. Në fillim babaj më kam bështetur më shumë ti. Se babaj më ka qenë në audicionin e parë, si që të sejka. Disa njerëzve ju pengoj, disa ve ju. Për shembull në koncertin e fundit në Vjenë, ne kemi shkuar me autobus në Vjenë. Në autobusën tonë rrugën duke këndu, duke këndu. Dhe irsa më thanë disa ndale unë. Hecëm pak, masa ne i tonë, këna tash, këna. Ja nisa me të mua petë. Prej nga kjo pa dhe si se jetën ma helmo i kisha rap sharap. Me jep një kafe të lutem, një dopjo ekspres, një karike të ulem dhe të pres. E shosi një profesor ose një muzikant i lartë, si për shumë Ram Laj, me ndoj të bëm si aj. Një buqe që të fshehur ma dërgon, si t'ja bëj, si t'ja them. Pa ata që komentojnë negativisht, s'di që më jetojnë ata. Falni shumë që komentojnë Bilema Sporti, edhe ata që këndojnë pozitivisht, atyre ju falenderojnë dhe t'herë ma shumë. Ti themin më gjes, ti themin më gjes, zemra më dërgoj të përshëndes. Ti themin më gjes, ti themi më nxes, dhe një dit më shumë zdua të pres, dhe të nisem më të, në përbrigje më të, të hecim deri në përëndim, të harohem me të, e të bëhem minja, a thua do të kem kash guxim.